Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi dhe kryeministri Abdullah Hoti biseduan të martën me dyert të mbyllura për siç u tha harmonizimin e qendrimeve përballë bisedimeve me Serbinë që pritet të rifillojnë këtë javë në shtëpinë e Bardh. Në një njoftim të zyrës së presidentit të Kosovës thuhet se të dy udhëhecit e lartë të kanë harmonizuar qendrimet për një përfaqësim sa më të mirë të Kosovës në këtë takim të rëndësishëm në shtëpinë e Bardh dhe në procesin e bisedimeve që i kanë cilësuar si të vështira. Udhëhecit e Kosovës dhe të Serbisë pritet të takohen të shtunën në shtëpinë e Bardh me ndërmjetësimin e të dërguarit të posaçëm të presidentit amerikan për bisedimet e paqes Richard Grenell. Ky fundit ka paralajmëruar bisedime për çështje ekonomike në funksion të lehtësimit të lëvizjes së mallrave dhe qytetarëve në mes të dyja vendeve. Nisma amerikane për bisedime ka shtyr Bashkimin Evropian që të përshpejtoj procesin e bisedimeve të lehtësuara nga i dërguar i posaçëm i tij Miroslav Lajçak, i cili ndodhet në ditën e dytë të vizitës në Beograd. I'm ready and committed to fully engage to resume the dialogue facilitated by the European Union. Jam i gatshëm dhe i përkushtuar që të angazhohem plotësisht për të rifilluar bisedimet e lehtësuara nga Bashkimi Evropian pa vonesë të mëtejshme dhe për të ndihmuar palët të punojnë drejt një marrëveshje gjithëpërfshirëse që do të normalizojë marrëdhëniet, që do të zgjidhë të gjitha çështjet e pazgjidhura dhe që do të jetë e qëndrueshme dhe e pranueshme edhe për rajonin edhe shtetet anëtare të Bashkimit Evropian. Do të dëshiroja gjithashtu të jem shumë i qartë që, si lehtësues, nuk jam këtu për të shtyrë askënd në një marrëveshje që nuk dëshiron. Unë jam këtu për të ndihmuar të dyja palët që të gjejnë zgjidhje, tha Zoti Lajçak. Bisedimet e lehtësuara nga Bashkimi Evropian pritet të rifillojnë në muajin korrik, tha sot zëdhënësi i Komisionit Evropian Peter Stano. Both parties agreed to the resumption of the dialogue. Të dyja palët janë pajtuar për të rinisur bisedimet në muajin korrik. Data dhe korniza kohore tani është në tryezë dhe jemi duke punuar për të mëncuar këtë, tha Zoti Stano. Të njëjtë në Bruksel, kryeministri i Kosovës Abdullah Hoti do të pritet nga zyrtarët më të lartë të Bashkimit Evropian, po të njëjtën ditë në Bruksel ka paralajmëruar se do të jetë edhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić, i cili më parë do të bisedojë në Moskë me presidentin rus Vladimir Putin. Në muajin korrik, palët pritet të takohen në Paris në një takim të organizuar nga presidenti francez Emmanuel Macron në kuadër të përpjekjeve për të arritur një marrëveshje normalizimi, që është kusht për proceset integruese të të dyja palëve që bisedimet u qasën me qëndrime të ndryshme. Kosova pret një të ndërsjellë me Serbinë, ndërsa Beogradi hidh poshtë një mundësi të tillë. Për Zërin e Amerikës, Leonard Sheu, Prishtinë.